vetëm në çështje të stabilitetit. Dhe më fal, a e keni parë si një lloj mesazhi këtë nga ana e kryeministres serbe Ana Brnabić që shqiptarët mos kërkojnë më të drejta, mjafton për ta vetëm që të lihen të gjallë? Kjo është mendësia e këtij pushteti realisht në Beograd, e cila do të thotë që faktikisht fakti që ka stabilitet, që ka që siguria është në nivel, pra që nuk ka vrasje, që nuk ka protesta, që nuk ka destabilitet me luginën e Prishtinës, nuk kupton që ka demokraci dhe kjo nuk qëndron, sepse dihet që faktikisht shqiptarët në Serbi mbeten të nënpërfaqësuar spori. Me gjithë tri marveshjeve që i ka pranu Serbia për integrimin e shqiptarve dhe për t'ja dhënë një shembull të thjeshtë, themi kështu, vetëm e sot në kohën që flasim, pra në spitalin rajonal në Vranjë, që do thotë që përfshin edhe Preshevën edhe Bujanovcin dhe 30% e popullatës janë shqiptar, se nuk është i punësuar asnjë shqiptar nga qindra punëtor që punojnë aty. Dhe kjo është vetëm një rast, pra ka shumë çështje të cilët të drejtat e shqiptarëve dhe integrimi i tyre nuk është realizuar edhe 20 vjet mas luftës së në luginë të Preshevës dhe Serbia përfitet që nuk ka probleme, nuk ka destabilitet, nuk kupton që ka demokraci dhe drejtat e njerit dhe kjo nuk qëndron. Pra kjo është pjesë e vazhdimësisë e kësaj politike ku Beogradi vetë po tregon që nëse doni më shumë të drejta, atëherë duni të destabilizoni më shumë situatën, dhe kjo është logjika e stabilitetit të sot. Zoti Kamberi, gjithë diskutimi i Brnabić me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në raport me minoritetet, qoftë serbe në Kosovë, qoftë shqiptare në Serbi, si e pat në fakt gjithë pasqyrimin, arriti kryeministri që të pasqyrojë mirëfilli se çfarë çështje ka Serbia ndaj shqiptarëve dhe çfarë kanë autoritetet kosovare ndaj serbëve pakisë në Kosovë? Po, mendoj që çështja pakicave në rajon do duhet të trajtohi pak më ndryshe, sepse në një rënë problemet janë të ngjashme shpeshherë kur i përket pakicave në rajon, por situatet dhe rrethanat janë të ndryshme. Pra, Kosova është ndërtuar sipas modelit atisarian që ka një diskriminim pozitiv për minoritetet, ajo dihet qoftë në përfaqësim në kuvend e deri në të drejtat e komunave të cilët janë realizuar përmes decentralizimit etnik. Pra një komunë sërbe në Kosovë ka edhe të drejta për spital, për mjekësi sekundare, që kjo nuk është rasti në Serbi, ku komunët nuk kanë të drejta të këtila. Kështu që ajo që mendoj që është rëndësishme, do duhet që faktikisht që qeveria Kosovës të ketë një qartësim faktikisht se çka dëshiron për shqiptarët në Serbi dhe për luginën e Preshevës në veçanti. Dhe në këtë drejtim besoj që do duhet të bëjmë më shumë në këtë drejtim për ta qartësuar faktikisht se cili është qëndrimi i qeverisë Kosovës dhe Kosovës në përgjithësi për pozitën e shqiptarëve në Serbi sot. Dhe në këtë drejtim ka prirje nga njëherë faktikisht që vetëm të paraqitet analogjit apo krahasimet, dallimet, gjajshmërit midis të drejtave, por besoj që kjo nuk mjafton, sepse procesi në luginë të Preshevës është i bllokuar tashmë sa vite, dhe dialogu për integrimin e shqiptarëve midis të zgjedhurve të luginës dhe qeverisë Serbisë është i bllokuar. Dhe në këtë drejtim besoj që do duhej më shumë të bëjë me bashkësinë ndërkombëtare, me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të rritur presionin ndaj Beogradit.